Është bukur që e kujtoni sot në 101 vjetorin e tij të linjes, regjizorin e talentuar dhe dramaturgun dhe njëkohësisht dhe prozatorin Lec Shllaku. Kur po bëja librin për teatrin Migjeni, kujtesa një qyteti, më erdhi rralla që të njihesha edhe me Lec Shllakun. Realisht e kam pasur shumë mik dhe çuditërisht, noshta mund t'isha i vetëm kur shkoja çdo ditë shtune tek shtëpia Lecit dhe ai më priste në bibliotekë. Do të thoja që ishte një njeri kulturuar, njeri që punonte shumë për të realizuar veprat në prosë që i kishte shkruar në përvite. Ishte një njeri që dinte të analizonte dhe njihte mirë dramaturgjinë botërore. Kështu që gjithmonë kisha përballë një bibliotekë, kisha njeri të kulturuar dhe për mu ishte një dritare bukur për të parë shumë elemente diturie. Ai më ka mësuar shumë. Unë do të thoja, Lec Shllaku është regjizori i dytë i teatrit Migjeni, pas Andreas Kanjetit, dhe e dyta, fillimet e teatrit Migjeni lidhet dhe me emrin e tij, dhe ai i ka bërë një nder teatrit Migjeni, që raportin e dramës shqipe me dramën e huaj, ai në skenë vuri shumë drama të huaja, gjë që tregonte për potencialin e tij kulturor dhe artistik. Me shumë guxim kriju disa drama që janë fillimet e para teatrit, pra është fjala për 55-ën, 56-ën, që akoma nuk kishte, si më thënë, konsolidu teatri Migjeni, ai me analiza, si që kam lexu unë nga proces verbalit, që të bëheshin në teatr, kur mere në shërtim premiera që do të shfaqej, janë jashtëzakonisht të mprehta, janë gjithditorore dhe do të thosha gjithmonë Leci për atë pjesë që ka vënë në skenë, them që ka qenë kompetent. Për këtë arsye, ai në gjerdanin e regjizorëve të teatrit Migjeni ka një ndërçim jo të zakont dhe do të thosha që krahas shumë meritave, ka meritën që i dha shumë dimension teatrit Migjeni dhe Shkodrës sonë dhe nga ana e dytë për kulturën e tij pak si rrallë vin regjizor në teatrin shqiptar.